Përshëndetje të gjithëve dhe mirë se keni ardhur në Next. Takohemi si çdo ditë me shumë energji për t'ju transmetuar gjëra të bukura përpara ekranit të Vision Plus. Kur thua të bukura, thua edhe të rinj të talentuar me shumë ëndra të cilët punojnë jashtë masë shumë si një shembull shumë pozitiv për gjithë ata që i parajgjykojnë jashtë masë dhe që mendojnë që të rinjt e kalojnë kohën në kafe. Next po ju tregon të kundërtën që prej shtatorit që ne kemi nisur. Ashtu do të jetë edhe dita e sotme në Next Art kur do të kemi një vajzë shumë të talentuar e cila do na rrëfej eksperiencën e saj si këngëtare. Nuk po zbulojmë më tepër, por mund t'ju them që dikur e keni parë në Next, por jo ashtu siç duhet. Sot është fokusi krejtësisht tek ajo, një vajzë që meriton shumë për të thënë, patjetër ne do t'ja japim të gjithë hapësirën televizive për të rrëfyer goxha gjëra, kështu që qëndroni me ne. Siç mund ta kishit kuptuar të dashur miq të Vision Plus nuk do të isha vetëm pas në puntatën e ditës së sotme. Kemi shumë të rinj që kanë pushtuar në thonjza Next dhe mbi të gjitha për një arsye shumë kryesore, për të treguar talentin e tyre, për të promovuar dhe për t'i thënë publikut shqiptar që kanë vërtet gjëra shumë jashtë masës të jashtëzakonshme që bëjnë çdo ditë, jo vetëm shkollën, por edhe punojnë, kanë pasione të cilat duan t'i tregojnë dhe mbi të gjitha të bëjnë pjesë e botës së artit. Prandaj jemi sot në Next Art për të folur rreth këtyre të ftuarve dhe siç është bukuroshja jonë sot që kemi Angela, e cila është vërtet e talentuar në fushën e muzikës. Përshëndetje. Faleminderit shumë që jemi ne sot, një vajzë shumë e talentuar se përket fushës së muzikës, një këngëtare që ka mund mendoj që ti premton shumë për të ardhmen. Ne po ta them këtë kështu para se të ta them të gjithë. Apo ta kanë thënë. Më ka thënë dhe faleminderit edhe për ftesën tuaj. Jam shumë e lumtur që ndodhem sot në intervistën tënde. Si gjithë të rinjt dhe ne kemi qef që të tregojmë të ardhmen tonë, se jo. Të tregoni ato planet që keni për nesër pas nesër. Unë si që thashtë edhe për publikun ti ke kohë që merresh me muzikë, këndonë, por do donim të gjithë të njohim edhe pak më nga afër për të kuptuar që si ka lindur pasion një otë për muzikën. Me thënë të drejtën, unë vone kam kuptuar që di të këndoj, falë profesorve të Milionar Lara dhe kujtim Shehu që i përshëndes nga larg. Në qytetin tim të Bulqizës, kur unë jam rritur dhe kam kryer shkollën 9-vjeçare atje, kam kuptuar që e kam pasion muzikën dhe pse jo të vija të studioja në Liceun Artistik Jordan Misja. Tashmë që je në lice, çfarë të duket ndryshe nga 9-vjeçarja? Me thënë drejtën shumë gjëra ndryshe, jetesa, shoqëria, dhe shumë gjëra të tjera. Dhe patjetër që një gjë e rëndësishme është edhe fakti që ke ndryshuar ambient, nuk je më afër. Ti je larg familjes? Jam larg familjes. Ja del. Me thonë drejton ka qenë pak e vështirë për mua se unë jam një vajzë vetme, kam dy vëllezër më të mëdhej dhe jam mësuar gjithmonë e përkëdhelur. Dhe e kam pak të vështirë larg familjes, me thonë drejton, po doja dal dhe i përshëndes shumë familjen time që e dua Pamas. Edhe kam përshtypjen është suporti jot më i madh. Kështu që normalisht të gjithë kohën tënde televizive për t'i përshëndetur dhe për t'i thënë diçka për që ndoshta për mbështetjen që t'japin nga larg, për sakrificën që t'kan sjell deri këtu edhe kujdesen për ty edhe nga larg, se është e vështirë kam përshtypjen. Normal që është shumë e vështirë për çdo prind. Unë gjithmonë kam pas crown tim të familjes si tek pjesa e muzikës dhe të çdo gjë tjetër, asnjëherë nuk më ka ndaluar për as idolë gjëje. Dhe kur unë kam bërë muzikën time të parë me Asiu Izirin që e përshëndes pa fund, kanë qenë forca ime më e madhe, sepse kam qenë thjesht shumë e vogël edhe si çdo prind, jo po ajo mentalitet, jo po fanatik, le të themi. Normal që për mua ka qenë një mbështetje shumë e madhe dhe i falenderoj pamas. Pse mendon që është ende ai mentaliteti që ka diçka problem për të nisur rrugën e muzikës? Se më thon të drejtën në zonat e tjera. Nuk flasim për familjen tënde, por gjithsesi për edhe zonat ku ti je rritur të paktën. Më thon të drejtën mentaliteti, për shembull kur jam rritur unë akoma qëndron se jo po do dalësh në klip, jo po do veshësh, jo po doli. E kuptoj, kanë atë manin të të thumbojnë aty, por që unë nuk i kam dëgjuar dhe familja ime po ashtu, kam nisur drejt dhe nuk kam ndërmend të kthem. Unë nuk e kuptoj në fakt se do duhet të hapja si mesazh për gjithë shqiptarët që ndjekin tani nga ekrani, qoftë prindrit ata që na ndjekin, që po them unë hajtë të ishe balerin, edhe po them hajtë, se nuk kemi absolutisht asgjë, ja është art edhe, o i kuptojmë ne që punojmë televizion ose nuk i kuptoj njëri, hajtë do i kuptoj e se do ishte në qik veshja ekstravagante. Po të marrësh pjesë muzike dhe thjesht këndosh të ke talent dhe prapë para gjukosh, unë nuk e di, unë nuk i kuptoj shqiptarët në jërë. Shumit në rasve ka njës që janë para gjukuar, jo po pse doli, është dhe vogël, bëri si ja del kjo atje vetë. Pikërisht, jo po kush e mban, është kjo, por gjithsesi unë nuk e di rëndësi ka të kem familjen time në krah dhe familjarët e tjerë, për të tjerë nuk është se
Nuk është se t'intereson dhe nuk ka pëse në fakt të t'interesoj. Do t'interesoj më vonë atyre kur t'kesh suksesin edhe të t'vin nga brapa dhe do t'ton që po ne kemi qënë aty kur të kemi supportuar. Kemi supportuar, pëse nuk e di. Kush? Ashtu është. Shtu që pa tjetër që do t'i dish këto ditë edhe i di këto nga njerës që njojmë nga afrë edhe kanë pasur këte histori suksesi. Që kurse kur je sukses shumë të duan të gjithë dhe i harrojnë këtë ditë që janë dhe në dikur. Ti tashmë ke hyrë në atë rrugën e suksesit nëse mund të i qojmë këshu. Edhe si të duket tashmë eksperienca jote në lice, jeni pak më profesional, besoj se të pak të në nënveçare, okej, okay, keni kënduar për shefin tuaj aty me zyshat, pa tjetër dhe me profesorë që ti përmënde, po tani jenë një rrugëtim më profesional. Po, tani mi aty ku realisht kam qëllimin tim aty, në lice funksionon mirë, le të them, shoqëria është pjesa më e madhe që unë kaloj kohën time, unë mjafto të kem shoqërin, grupin tim, edhe dalim, këndojmë, si që ishim dhe në intervist të ne, që ishit grupi ju, po, fantastik. Rëndësi ka tjera në to, dhe unë ja kaloj konë shumë bukur. Pastaj, për pjesën e mësimeve, duhet përpiqemi pak, pse jo, mos i lejmë as dore, jo vetë muzikën, por që unë me thëmë të drejton, aty ku du, tani për këtë moshë që kam, jam. Dhe falenderoj shumë Zotin dhe njerëzit që më suportojnë. Edhe kjo është një gjë shumë e bukur që na thek, kështu që vjen mirë që e përmend edhe këtë fakt që ndonjëherë është edhe Zoti ai që i bën disa gjëra janë të shkruara. Por ajo që më pëlqen në fakt është edhe marrëdhënia që keni edhe me miqt nga ana tjetër edhe me shkollën. Tani unë një pyetje kam që ndoshta do ta kishte çdo moderator apo gazetar. Në lice keni të ndar muzikën nga ana tjetër edhe mësimet, ju bëni edhe lëndë të tjera si çdo gjimnaz tjetër. Tani e keni të vështirë fokusoheni aty se unë domethënë të gjej dikush që këndon dhe mohu. Gjë muzika dhe t'jam rahat, nuk të dhe... Ashtu se nuk është fokus juaj kryesor, jo për të... Me thonë të drejtën, grupi jo, nuk është se vrasin fort, do më thonë në ndjen që, ja, ua, duhet përkushtohemi mësimeve, ne dum vetëm muzikë, kupto, vetëm këndim, edhe e marim çdo gjë me sportivitet. Edhe në qofë se kemi ndonjë test, ndihmojmë njëri tjetrin, edhe e marim traja la, me thonë drejtën, së sërse kemi fare problem. Por që, me thonë drejtën, duhet dhe përkushtim, përkushtimi mas, të arrisha dy ku duhet, Besoj që edhe zyshat janë ato që supportojnë. Po, dhe zyshat sepse normal. Sepse din që nuk është qëllimi juaj kryesor biologjia, po them kot. Pikërisht. Kështu që keni mbështetje edhe nga ato apo keni në zysh është kërkuese gjithsesi? Me thënë drejtën ka dhe zysha që janë kërkuese që duan ti përkushtohemi vetë lëndës, por që nuk është se javën fort, domethënë se tani kemi ardhur për diçka tjetër, lice kam ardhur për një vegël, son jam për kitar, dhe duhet i përkushtojmë asaj vegle, por dhe jo mos më lënë bazdore të përgjithshme. Patjetër. Po ka dhe zysha që na suportojnë dhe thonin ndiqni ato që keni ardhur, thjesht sa me kalu, kupton? Po, patjetër. Si gjithë zyshat. Patjetër, kështu që të mirë keni edhe shoqë që keni një marrëdhënie më shoqërore se sa ndoshta mund kishim në një gjimnaz normal. Të duket të vështirë liceu nga ana teknike profesionale, flasim për gjëra që ndoshta nuk i kishim mësuar më përpara, jo pse si të luash në kitar. Normal, duket. Sepse aty ku kam jetuar unë nuk është se kemi pasur ndonjë instrument që të praktikojmë që e vogël, pavarësisht se unë kam pasur gjyshin tim, ka pasur në fizamonikës, e kam pasur muzikant dhe disi ta e kam marrë trashëgimin, por që të luaj ndonjë vegle nuk është se e kemi pasur atë mundësinë dhe e kam pasur shumë të vështirë. Por që teknikisht me profesorin, domethënë jemi mësuar, tani sërse kemi problem. Ti je në vitin tënd të parë, të dytë të gjimnazit? Jo, jam në vitin dytë. Të dytë. Po. Je tani në vitin tënd të dytë edhe si të duket? Je më lehtë nga fjet besoj? Po, më lehtë sepse na janë kur disa lëndë, si kimia, biologjia dhe kemi pak më të lehtë punë, por që mirë. Besoj që ti do jesh nga ata që do vazhdosh akademinë e artëve, po, nuk do të lësh rrugtimin. Akademinë e artëve si funksionon? Përsërisht për vegël muzikore apo për? Po, është edhe për vegël, po un kam qejf ta vazhdoj për aktrim. Nuk e di jam fiksuar se mund të jem dhe si tip humoristik shumë për aktrim kam qejf. Është dhe për vegël, për kitar, për kanto, por që nuk du ta vazhdoj. Ndoshta të mjafton edhe të paktën në liceu që e ke mësuar 3 vite, besoj se është boll, kështu që mjaftueshëm. Po patjetër që nga ana tjetër është edhe shumë e rëndësishme fakti që ti je këngëtare në fokusin tënd më të madh, ka përshtypjen. Nëse të pyes aktrimin apo këngën, kë zgjedh? Tani normal që këngën, se un janë të dyja arte dhe nuk i ndaj dot. Kupton se dhe aktrimin është një që unë e bëj me qef, edhe këndimin normal që e bëj me qef, janë të dyja që i kam shumë gjatë, nuk i ndaj dot. Është patjetër shumë e rëndësishme kur i do të gjitha gjërat që ti ke dhe të paktën edhe i bën, po si ja del me kohën. Po tani duhet më lënë çik pas dore. Disa gjëra të tjera edhe për të mësuar këto. Por ama më vjen mirë që edhe kur takon miqt, kam përshtypjen që nuk është se është vetëm për të pirë një kafe dhe për të bërë muhabet. Ju ja gërcisni një këngë aty në shqiptarsh dhe keni bërë praktikën. Ashtu është, realisht jam shumë e fat që i kam. Do më thënë, ku kemi një kohë të lirë, mbajmë në i kitarë, dalim në i vend dhe vetëm këndojmë, është nuk e di.
Atë shtu do doja t'ju gjëroja unë juve. Do ju gjëroja seri se nuk ju lërë hatë gjithë liceun, pasër kontakte me të gjithë ju se jeni të talentuar dhe jeni artmja e muzikës shqiptare, aktrimit, apo çfarë do lloj gjëje tjetër sa i përket artit. Unë sigurisht do doja ta shkëpuse këtë bisedë vetëm për pak çaste për t'u rikthyer sërish bashkë të dashurmish me të tjera gjëra interesante nga jeta e Angelës. Rikthehemi sërish bashkë të dashurmish për të kaluar tashmë në një pjesë tjetër të bisedës tonë me Angelën, sepse kemi shumë për të thënë kur blidhen dy goca bashkë, nuk e di domethënë. Nëse do të na ndiqni gjatë publicitetit, ja kishim kërcit muhabet se përket make-upit, flokëve, po, këto janë tema të tjera që i bëjmë në rubrikën Next Beauty, po patjetër që do flasim për gjëra të bukura dhe unë të kuptoj Angela që je një vajzë shumë simpatike. Shumë faleminderit. Doja ta thoja që fillim pa rroba, po kujtova tani, edhe kaq e bukur dhe kaq e talentuar. Tani si funksionon që i ke të dyja? Dhe, pëse me kash fatë ti? Nuk e di, pëse mali, nuk e di. Nuk pëse se kanë fillu me të thënë që je bërë e që së shërë. Jo, jo, okay. Jo. Se, ndopë. Fajmë derit, edhe ti e shumë mirë. Po, rovsh, po, ajo që të dojë ndoshtë edhe të thoja një pjesë tjetër të bisedës për të isha kamë që ne bëjmë, është edhe vështirësin të e kaluam saj për këtë liceu, saj për këtë gjërave që deri më tani të kanë bërë këtu ku je, por nëse flasim për tani më, ti ke dy këngë, mos u gabon shaun, që i ke lançuar, një më të fundit tani, në një bashkëpunim, si është le të themi ti fillosh muzikës në një moshë kaq të vogël, apo nuk është, nuk je herët? Me thënë të drejtën, nuk është jam herët, thjesht kam pasur shumë emocione, nuk e di. Kupto, kur kam bërë dy muzikat e mia dhe këtë fundit që kam bërë me Emilozin që e përshëndes shumë, thjesht kam pasur shumë emocione, vetëm qaja, se thoja që avash avashën e të mia po realizohen diku, kupto? Emocione të bukura, domethënë. Pikërisht, normal. Dhe nuk e di, jam shumë e lumtur dhe do vazhdoj prapë të nxjerr projektet të mia të reja, nuk du t'i ndalem punës që un kam nisur. Du që shkoj deri në fund. Është tani po na heci mirë, po s'na heci prapë mirë. Prapë do mundohemi, po, nuk do ishim dohemi. Është vështirë të bësh një projekt të tëndin, se unë e shoh të rinj që e kanë pak sa të kënga kushton, me, ka probleme. Pikërisht. Me thënë drejtën është normal që është e vështirë. Dhe tek pjesa ekonomike se dikush mund të ketë talentin, po nuk ka dhe mbështetje, unë kam pasur edhe mbështetjen e familjarëve, se është diçka kur ti e do një punë dhe njerëzit të thumbojnë, thon po jo mos e bë, e kupto, duket sikur nuk e di, është shumë keq. Realisht unë kam pasur dhe mbështetjen e familjarëve, edhe ekonominë që kam ecur, më kanë ecur të shtëpisë mbas dhe nuk e di, jam nuk e kam ndier ndonjë vështirësi, kush e di. Pastaj lodhje, lodhje, pun pa lodhje nuk ka, kështu që... Qështë e pa tjetër që të ta këtë të Po, kur merë vendimin për të bërë një këngë, mendoje shumë gjatë, ose si funksionën në faktin që le temi të merë ko për të bërë këngën, tekstin, projektin... Në sëmë drejtën ko, në majë që të merë shumë ko, se kur the vetë tekstet e gjonat, por që nuk e di, unë në kam shumë të letë, tani që jam su dhe vetëm du të nxjerr projektet të reja. Nuk është se kam një vështirësi të madhe si që kam pasur fillim. Dhe në kënga e parë nuk është se kam pasur një vështirësi, kam, se kam pasur bashkëpunim. Edhe asjo, disi më kam bështetur, më kam ndihmuar, më ka lehtësu punën, kupto? Edhe tek e dyta se kam pasur fare, thjesht e kam bërë me qejf. Të dyja bashkëpunime. Po, të dyja bashkëpunime. Se ky vendim. Po nuk e di kshu erdhi. Tani kjo e treta që do vije, do jem vetëm. Vet, po. Do jesh le të themi në një single tënde ku do kemi sërish një tjetër projekt të bukur tënde, po pa kaluar te ai, se ndoshta do flasim pak më vonë për projektet që ti ke në të ardhmen. Do doja të vazhdoja të cekja pak dy këngët e para. Kur i rikthehesh, unë të paktën kur e shoh emisionin, kam gjithmonë diçka për të thënë që le themi kritik se duam përmirësim veten dhe jemi perfeksioniste në gocat. Ti kur i rikthehesh sërish këngëve, ka kritika apo je shumë okay? Normal që ka kritika. Nuk e di, unë këngët e mia nuk i dëgjoj. Nuk e pëlqej vetë, ja, kjo është e para. Pavarësisht se un kam mamin që thotë po, se mami im është gjithmonë do të rregullojm si çdo mami, jo si çdo. Edhe këtë çdo si të dy muzikë, po, këtë dy muzikat e kam pasur mami, jo po make-upin do e bësh kështu si them un, flokët kështu, kostumi kështu dhe nuk është se kam pasur ndonjë keq kuptim edhe nga njerëzit se më ka veshur mami, por që nuk e di, më nuk më pëlqej vetja.
Nuk të që nga ana e pareqitjes tua? E pareqitjes, po. Po, pëse? Atë me kostumin e bardë kishën shumë e bukur për shumë të kënga dytë? Po, mirë, e kënga e parë jërë. Zotë apaj. Që gjithë mëne parë, që kishë e veshur se me të të ndikë për publikur? Po, kam veshur një fustanje shilë, si jam kombinuar me asjo. Kam veshur dhe një kostum të bardë. Kam veshur dhe më shumë kalojnë kohët, ash më shumë... Aty në moment për qërë vetja, po pastaj ku kalojnë një kohë, po gjithës si bukur, bukur ka qërë. Se in është sot, po in nuk është më nesër një x veshë, kështë që prendaj shumë, pa tjetër që ne i kuptojme dhe këto dhe janë fani, biset, kështë që ma vjen mirë gjithua këto, por a është ndoshta do më përqenë dhe nga nga tjetër është të flasim edhe për kritika që ndoshta ti vën vetës të ndë edhe si tekstit ndoshta duhet të shonte këtu, i ke këto me vete? Normal që i kam, edhe kur edhe prap këtu ka të bëj mami, kur unë ik me mami në studio, mami është, nuk e di, i them, kalo rraf, të vish ti dhe të bësh ti këngën tima. Mami, jo po tike, po, pikërisht, ti ke kënduar më lartë këto, po jo po ndryshon notën, jo po nuk e bëre mirë, ti mund të bësh mirë, edhe më vjen shumë mirë që e kam, se kam forë, e kam gjithë shka. Ti nuk ke nevojë që kur vjen momenti, dali kënga ti, ke rrugullu këto gjëra njën. Gjitha! Nuk ke më kritika, jo, si ka parë mami. Mami është... pas ke një support shumë të madhë, po nga nga tjetër... Forcë, se për gjithë në gocë, atë me thënë drejtën, ka disa që janë të lidhë me babalarët, unë dhe me babi, normal, për që nuk e di mami në kam forcë të vetëme, sepse e kam pasur gjithmonë pranë, edhe babi, normal, po kam dhe dy vlezëri që nuk më lejnë. Në të lejtë që ti ke më të mdhenja, po më të lejtë? Më të mdhenja, më me vopla. Nuk janë farë, të pas kanë lastuar, po nuk janë kështu të trinë të koka të drejtëse. Jo, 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 ka më të vogli një qikë, po gjithë të sirë. Ore ti, po përse përse në janë, do rëshurët? Ai vogli është. Po dhe që grinda vetë, që? Më kajtë qikë me rakë, por... Su pa ditë që vjen nga dëshuria. Normal, normal, ai... Unë nuk e di, jam shumë e lidur me të dy, po me të madhin shkoj pak më mirë disi. Dhe kërë pysim këtë më shumë, Gjulin apo Kelin, unë gjithmonë thajmë Kelin, edhe aji që më shikon këshu. Po mi më mirë se nuk ka gjusë, s'bojmë gjelozën. Po besoj që është bërë në vëdete, po sa mirë që jetë edhe tani në ekran, që tullet në shikë edhe mos të të ngacmoj më, edhe tani që të bëhet i preferuar. Tuk e ja po i flasë, më tërgohon, Gjulit i bje që po i flasë, për derisa ke lisht i preferuar. Nga nga tjetër po më ardhënja për babajnë, më shunaj për mëndë të gjithë, për babi, jo? Babi... Apo është a i që vendosë regullat, të tani, babi thot ke goca për gjithja mund, është goca ime, të bëjt qka të doja jo, edhe jam dhe marrë vokil babin e kam gjithë shka dhe babin. Unë me çdo pjesar të familjes shkoj shumë mirë, edhe me të afërmit, jam shumë pozitive, du vetëm që të rrim mirë, t'ja kalojmë një kohë të bukur, nuk është se opë ja po bëra dy muzikë, unë dhe të shi, s'kam kohë, unë kohën për njërzit e mirë gjithmonë e gjej. Po nga nga tjetër, letemi shë e këtë limituar kohën, si a bëmë të dalë me të gjitha? Po, do më thonë, në kam limituar për një moment e gjej dhe dalë, s'kam që bëj. Pa tjetër, të mërë malin dhe jërë për familjen, me shërimit e kjo tema se i ke larkë ti, nuk jeton masirin për i tyre këtu në tjera. Jo, jo, vetë me shoqet, realisht me merë shumë mali, ndë njerë edhe qaj, si nuk e di jam su, kur thash, jam suar që ti ke ma afer, po që qatë bëjmë tani? Duhet jetojmë pak vetë. Duhet, po, shumë herët ja ke arritur që ti esh në këtë momentin për jetuar vetëm, po që kam përshyve do të përgatisi ku qa për jetën të ndën e tërpës nëse. Po, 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 gjdo fundjavë më shkoj dhe i shikoj, kështu që ato të ditë që rri, duke si dy mua i kaloj disi-disi. Pasaj kanë dalë dhe telefona që shifem i shdo ditë në kamër, mami dhe mësim po t'jem, do t'ja hapësh kamën se s'bën. Se s'kam që i bëj. Nuk e didëm, në thishë kërë reagimi im kam përshtimin që kuptua që edhe si ndodh me letë tjere. Që që i bjes pa në kohën më unë do më thëmë kërë të bje telefonin se nuk jam dhe vetë. Nuk e vetë, ja, jam dhonë. Po është një kujdes shumë i rëndësishëm dhe më vjen mirë që ti i përmënd në intervjis, në është të ndërt paktit që ke këtë mërdhen, të gjithë kemi mërdhenjën ton të afert me familje nësë diskutohet, po e vlerëson edhe jem mirë njose se ata të kanë sel ku i esot, që që gjithrin të duhet adin këtë edhe është një mesaj shumë i mirë dhe shumë pozitiv që ti jep. Dy projekte që ke lanquar dheri më tani, të tjerë do të vinë nesër pas nesër. Kush është kënga jote e preferuar, e para apo e dyta? Qa pytje? Qa pytje e shumë. Me thëmë dhe drejtëm të dyja, kupto? Po ajo e para, disi-disi është... Si e para që nuk... Si e para, si njësje karrierës, le të themi. Nuk e di, të dyja janë të bukra për mua, nuk e di të pysim njërzit, po për mua janë të dyja të bukra. Si ka pritur publiko? Shumë mirë, shumë mirë, realisht dhe njerëzit e mi të afërt, shoqëria ime gjithë me zi e presin, ha Anxhi, ka ndonjë projekt të ri, realisht shumë mirë, ndoshta ka dhe njerëz që nuk i pëlqen, po, normal, se tani nuk është gjë me zor, nuk pëlqen, nuk pëlqen, unë nuk vej para përgjithsisë as njëri që ja po kam bërë këngën, unë ti duhet t'i japësh një like ose të më suportosh.
asnjë mënyrë, thjesht un kam shumë nevojë tani që të kem njerëz mbas vetes. Se kur të bëhem, besoj se s'do ketë nevojë. Kupton? Si gjithë të tjerë. Kështu që patjetër që në fillim është ai fillimi është i vështirë, pastaj kur të arrisim vet, nuk është se do kemi më shumë. Ka pasur komente që të kanë mërzitur? Më thënë të drejtën, se kanë pëlqyer këngës, se ti thua, "Ma duam një vit për të nxjerrë një projekt dhe vjen dikush që thjesht ka tastë." Më thënë të drejtën, ka pasur që unë i kam nisur dy këngët e mia të para me bashkëpunime dhe nuk i kam nisur vetë. Mm-hmm. Edhe kanë qenë këto, po ja se kjo bën bashkëpunime se nuk është se di të këndoj, mm-hmm. jo përdor autotune. Po që gjithsesi unë jam njëri që ta thash diçka shumë pozitiv dhe nuk është si marr fare po fare për bazë realisht. Thjesht kam qejf që të gëzoj familjen time radhë parë, njerëzit e mi që më duan. Për tjert, nuk ka rëndësi. Unë them që të ndjekim një prej këngëve të tua dhe të rikthehemi sërish pastaj se folëm pafund për këngët, po them është më ideale që ti shohim pak edhe publiku ti dëgjojë. Ne do ta shihim tani bashkë. Do të rikthehemi sërish bashkë të dashurmish për të kaluar në një tjetër moment shumë të rëndësishëm. Patjetër kemi ndjekur këngën e Angelës, po mbi të gjitha do të flasim edhe për projektet e tua të ashme, të radhës. Dhe aty do të jesh në një këngë solo, nuk do të kesh bashkëpunim, por do të vish vetëm. Për çfarë tematike do flasi apo nuk do na i tregosh të do lësh surprizë? Më mirë ta lëm surprizë. Tani, po besoj se janë këto tekstet e dashurisë se këto tërheqin më shumë. Ato lloj tekstesh janë. Se normal tani. A ka eksperienca personale aty brenda në tekst? Nuk po them për këto dashurisë, por ndoshta ndonjëherë edhe tema sociale kur ka. Një artist si ndihet, domethënë shkruan edhe ato që ndjen gjatë ditës? Me thënë të drejtën, unë e kam shkruar një tekst. Mm-hmm. Kuptoj dhe kam qenë në pushime dhe nuk dija ç'të bëja dhe çfarë ndjeja e kam shkruar, po ka dhe artist që mund t'jen disi ta them të vrar, mm-hmm. edhe flasim për dashurin, po nuk është se kam atë herët. Po jam herët, jam shumë gjatë. Po është tekstet përgjithsisht dy këngëve të para, nuk i ke shkruar? Jo, jo. A është tekstet përgatitura, po ky i të tretës sërish do të jetë njëta gjë? Apo do të jetë ky teksti që është ashtë ai teksti që nuk e kemi vendosur akoma. Nuk e kemi vendosur, por kam dëshirë që të jetë ai teksti që kam shkruar unë. Se do doja të ishte edhe pjesë si tekst shkruese. Ke si talent edhe këtë? Më thënë të drejtën e kam, po tule, po unë jam i tip që nuk fokusohem shumë, që jo të marrë, të shkruaj, kupto, do t'i gjej gati. Por që edhe po t'i hy, mirë jam, nuk jam keq. Shkruan bukur, do më të thënë. Me rimë, çdo gjë. Pa tjetër, edhe je brenda temës se ti i di se si funksionon, edhe pa tjetër që është një pjesë që ndoshta ju bën kështu tani, të bëhen kantautor, kalon edhe në atë fazë. Figurisht. Pas shumë vitesh, ndoshta se është herët për të folur, po ka dhe momente ku shkruani këngë. Të pyeta për këngën tënde të preferuar pak më përpara nga dituat, po ishte para thjesht sepse ka qenë projekti i parë. Kur mendon se është synimi jot më i madh, çfarë do dëshiroje të arrije nëse do i rikthehesh kësaj interviste për shembull pas 10 vitesh? Normal që tani nuk nisi të përgjigjem, por që te kjo rrugë që un kam zgjedhur, t'ja dal. Dhe të bëjmë dikushin e të ardhmen. Pse jo një këngëtare me famë, le të themi se tani dhe ato që janë bërë, kështu si un kanë qenë. Dhe çfarë të mungon në fund të ditës? Talentin e ke, punën po e bën që e vogël, kështu që patjetër që pikërisht dhe dua që të jem vetvetja, të arrij aty ku duhet, punoj fort. Punoj fort për të arritur atë që dua. Ky është synimi yt kryesor, po nëse themi një ëndër, ndoshta një bashkëpunim me një këngëtar shqiptar, për shembull. Pse jo? Ke një këngëtar shqiptar? Po drejtën unë gjithë i pëlqej, nuk është se kam ndonjë që jam fan se e madhe ti. Pikërisht. Po që nëse do ishte rasti për këto që janë me famë tani, pse jo? Këto doje ndoshta nga këngëtarët aktual. Nëse pyesin për një ose dy gocë çont. Me të drejtën ajo Dafina më pëlqej. Nuk e fare. Ajo. Edhe unë do doja ta bëja një gjë me Dafinën, po s'kam çfarë bëj se as nuk këndoj, as ajo, nuk jam model. Ajo dhe ato këngët i ka shumë nuk e di. Shumë të bukur. Është kështu që të kuptoj shumë mirë prëndrën tënde. Jemi nuk e di, këto që kanë pasur në studio, mos them që nuk ka qelluar të mos ma thonë që e kanë qef, kështu që. Le të themi që ka arritur në atë suksesin e saj dhe ajo e meriton padyshim. Këngëtare, po këngëtar, ke ndonjë çum? Do të thonë, edhe Elvana Gjata më pëlqej jashtëzakonisht. Elvana, divë është. Po, shumë. Po tu na spas kem dhe. Edhe jo çuna kam, edhe Limani. Ma ndjem, nuk e di pse. Ko nuk ka bër çaja ime ato këngë. Ai, këngë shumë bukur realisht. Edhe uroj që ti kesh koleg nesër, pas nesër ti koleg e kesh tani, po do ti kesh koleg edhe profesionale. Patjetër sepse puna jote do ta tregoj këtë. Mua më vjen shumë mirë që të pata sot në emision. Uroj që ti jesh kënaqur edhe ti kemi thënë ndoshta pjesën më kryesore të rrugtimit tënd deri më tani. Faleminderit dhe juve që ma bëtë të ftesë,
jam realisht shumë e kënaqur që kalova një pasdite të bukur me ty. Je shumë shumë e mirë. Faleminderit. Edhe ti Angela dhe të uroj shumë sukses. Shumë faleminderit. Miqtë e Next, unë ju falenderoj që na keni ndjekur. Ishte kjo gjë shka çfarë kishim përgatitur për sot. Uroj t'ju ketë pëlqyer intervista jonë me Angelën, e cila rrëfeu më shumë rreth eksperiencës së saj si këngëtare, patjetër edhe për faktin që po mëson tashmë kitarën në liceun artistik dhe mbi të gjitha ëndrrën e saj si aktore që ka për nesër pas nesër. Pra një multitalent. Besoj se i ka thënë të gjitha gjërat e nevojshme ashtu si kundër, do kush edhe nga publiku që na ndjek tani e ndjen veten të tillë edhe ndoshta do të promovohet. Next e ka këtë synim, kështu që mund të na kontaktoni kudo. Në rrjetet tona sociale, Next në Vision Plus në Facebook, Next vis post Vision Plus në Instagram, edhe në kanalin ton të YouTube, ku mund të ndiqni të gjitha episodat që ndoshta i humni gjatë transmetimit. Mos harroni që në TikTok të Vision Plus jemi aty shumë aktiv me video të shkurtra që ju kënaqen edhe kam përshtypjen që e kam kuptuar këtë gjë mirë sepse keni pasur goxha interaktivitet. Faleminderit që na ndoqët. Bashkë do takohemi si çdo ditë në 15:30. Deri atëherë, kalofshi sa më bukur, mirupafshim.